Vetëm punonjës të policisë së shtetit të cilët që prej orës 7 mëngjesit janë stacionuar këtu në mbështetje të IKMT-s dhe më pas të çdo lloj veprimi tjetër që ata mund të kryejnë përgjatë minutave në vazhdim në të orëve në vazhdim. Por ajo se çfarë dihet tashmë dhe që është e konfirmuar është se Prestigji Resort tashmë nuk ka elektricitet, duke qenë se punojësit e OSHE-s, të cilët kanë ardhur edhe ata me forca të shtuara, kanë bërë ndërprerjen e energjisë elektrike që bën funksionimin normal të Prestigji Resort. Po, Osman, një pyetje. E përmende pak më parë për mbledhja si për forcat e policisë, por dua të të pyes, kush janë të pranishëm? Sepse që në orën 7 mëngjesit ishin forcat Gjeniu, IKMT-ja, forcat e policisë, por duket që ka edhe persona civil për rreth. Lutem na e shpjegoj, ja shojmë në pamje nga afër edhe fadromat se ku janë pozicionuar. Po, Osman. Atëre, në që se mua më drejton këtë pyetje dhe do të raportoj atë se çfarë kam pasur si ndjesi si gazetar, mund të them që më duk sikur vetë brënda këti territorit saktuar fshihej një kriminel i rëndësishëm, një kriminel i kërkuar dhe që ishte mjaft i rrezikshëm për publikun apo edhe më gjërë. Të paktën, forcat e shumta të policisë të ardhura ditën e sotme nuk i ngjajnë atyre ngjarjeve normale që mund të shohësh, duket si një lloj terrori psikologjik. Prania e shumtë e forcave të policisë të cilët kanë rrethuar thuajse të gjithë Prestigji Resort në një distancë mjaft largë, pra duke krijuar një kordon sigurie mjaft të gjerë që ata kanë rrethuar dhe nuk lejojnë që në asnjë lloj momenti të afrohet dikush që të tentojë të hyjë brenda apo të afrohet, jo vetëm të hyjë brenda, por dhe të afrohet perimetrit të sigurisë. Dhe për këtë arsye patjetër kuptohet mjaft qartë edhe autoriteti që këta punojës policisë nën urdhrat e kryeministrit shqiptar janë duke zhvilluar ditën e sotme, por këtu gjenden dhe forcat xhenjere patjetër që i kemi identifikuar, janë punojës policisë shtetit, IKMT apo edhe persona civil të cilët janë parë ditën e sotme përreth Prestigji Resort. Osman, ne vjojmë të qëndrojmë në komunikim bashkë, kisha pak më parë komunikim edhe në studio me drejtorin e News 24 që komunikuan dhe komentuan bashkë çfarë po ndodh, por që her pas heri duhet të lëviz për shkak se